Punën e bëjnë e padrejtësinë që bëhet para syve të tyre e heqtin, sidomos nëse vendin e punës e kanë në sektorin privat. Kështu tha të mërkure në tryezën mbrojtja e sinjalizuesve në Kosovë, ku aktivist, ekspert e përfaqësues institucionesh folën në kuadër të javës kundër korrupsionit 2025. Aty u tha se vetëm 40% e të punësuarve guzojnë të raportojnë shkelje. Edhe pse Kosova ka një ligj relativisht të avancuar për mbrojtjen e sinjalizuesve, zbatimi i tij ende has në pengesa serioze, duke filluar nga mungesa e informimit të shumë udhëheqësve institucional për këtë fushë, keq kuptimi mes sinjalizuesit dhe zyrtarit përgjegjës. Si shembull, u dha edhe fakti se 2 persona të dyshuar janë sot të lirë dhe pa akt akuzë, pavarësisht se rasti i tyre daton nga viti 2021. Për shkak të fundit, sinjalizuesja po përballet me pasoja. Prej atëherë, kur është paraqitur publikisht, në vazhdimsi, Zone Librani është shoqëruar ndër të tjera edhe me kërcënime dhe për fat të keq, përgjigje që ka marrë prej policisë së Kosovës e kemi diskutuar bashkarisht në zyrën time në njërin prej takimeve jo të pakta. Imagjinojeni çfarë i kanë thënë policia. Ruju. Përfaqësuesi i Agjencisë për Parandalimin e Korrupsionit vlerësoi se duhet kërkuar mënyra të tjera të sinjalizimit. Ne besojmë që ligji është i mirë në përgjithësi, po mendojmë që ka një kohë që duhet të rishikohet o të ndryshohet. Çështja që diskutoj Ardiani është edhe forma raportimit, është bën një analizë e ligjit tonë, edhe për eksperta ndërkombëtar që kanë konstatuar që kjo formë e mundësimit fillimisht mbrana ose jashtë nuk është përputhje me direktivën evropiane. Shala tha se vitin e kaluar ishin 124 raporte të paraqitura brenda institucioneve, ndërsa këtë vit në raportin 6 mujor janë rreth 60 raportime.